Nga kjo e premte ka nisur zyrtarisht kalimi në bank i pagës së dytë të luftës prej 26.000 lekësh për të gjithë përfituesit e paketës së parë. Lajmi konfirmohet nga drejtoria e tatimeve Delinda Ibrahimaj, sipas të cilës janë rreth 64.000 përfitues. Për ato individ të cilët e kanë marrë transhën e parë të pagesës, do të rimarrin të dytën brenda ditës së sotme. Sot do të paguhet paka e dytë e luftës për muajin prill. Në koncept është e finalizuar, po ne jemi duke shurtuar ankesat ras pas rasti me qëllim që të gjithë të përfitojnë. Në total, nga të dy paketet aplikuara deri më tani, përfituesit kanë arritur në 150.000 të punësuar apo të vetë punësuar, por ende janë mira të tjerë që janë në proces verifikimi. Shkaqet e vonesave janë të ndryshme. Ka nevoj për një verifikim, pasi janë biznes të mdha, dhe ne duhet sigurohemi që brenda këtyre bizneseve të mëdha që mund të operojnë në disa fusha ekonomike, të marrin pagën vetëm ato individ të cilët janë të lidhur me aktivitetin ekonomik që ka qenë mbyllur, apo në rastin e masës 4 të aktivitetin ekonomik që lidhet me tregtin, me turizmin. Ne kemi paguar deri ditën e djeshme 85.241 të punësuar, pra nga paketa e dytë. Pjesa më e madhe këtyre numrave i referohen masës 2 dhe 3. Si që tash, që janë të gjithë punojnësit e larguar brënda datave nga data 12 mars dherë në datë 10 prill. Një vëmëndje të veçantë në këtë proces do t'i kushtohet të gjithë atyre të larguarve nga puna për të cilët administratori kompanis nuk ka bërë aplikimin e përfitimit të bonusit. Dhe këto individ janë duke u verifikuar dhe do t'i jepet mundësia që dhe ato kanë plotësuar një formular ankese ku kanë specifikuar IBAN-in e tyre dhe individet të cilët janë përfitues të paketës së dytë do t'a marrin automatikisht paketën. Ankesat nga ana e biznesit, por edhe nga të punësuarit që janë larguar nga puna, janë të larta. Të dy paketat duket se nuk janë të mjaftueshme për të ndihmuar familjet, të cilat janë në vështirësi financiare si pasojë reduktimit të vendeve të punës.